të gjithë personazhet publik zjedhin që të shkojnë të Sezerin në pjesën më të madhe. Kështu që Sezer mirë se vjen, po. Si shkoi dje një herë hapje sallonit? Dje ka shkuar shumë mirë çdo gjë. Shumë mirë. Shumë mirë se siç kam pritur. Vërtet? Shumë energji, shumë personazhet, pjesëmarrët kishte shumë atje. Edhe emisionova. Ti ke krijuar një emër shumë të mirë. Dhe shumë personazhe e besojnë dorën tënde. Përse e kishet nevojshme që të hapje tashmë një sallon më të madh? Kërkesa ka qenë më shumë. Kërkesa? Kërkesa ka qenë më shumë. Orarët që po e leshëm, rrinim më shumë, prisnim më shumë, edhe vërtet, kjo ishte, duhe ishte ajo kërkesa, edhe kemi një vit që po arridojmë këtë salon, se për një vit nërtojt hotel, ne kemi arriduar me zi salonet, por duke menduar në gjithdo detaj edhe me 25 poltron salonet. 25? Po, në Balkan është për herë të parë këtë gjë. Vërtet, me këto për masa? Pa tjetër. Nuk ka në Balkan, asë Makedoni, Kosovë, Shqipëri, Malizi, nuk ka. Për herë të pare kemë bërë në, por kaq më dhe thina duhet të. E qartë. Se më pak se kaq, në bënd të punën pak pështjerë. Jo, nuk e fajë, se kur të vinë ka i shumë tëftuar, imaginojë të të vinë të gjithë një ditë të kësaloni. Nuk përbalohet. Nuk e përbalohet. Sezer, vetëm Shqipëria duhet që ta kuptoj, apo edhe nga Kosova vinë të këty, edhe nga Makedonia? Nga gjithë Balkanit. Nga gjithë Balkanit? Në shofin për Instagramit, televizionit, ose e dëgjojnë nga njërë tjetërën, e kemi më shumë nga Kosova, Makedonin e kemi pa fund, edhe Malizi, Greqia, vinë. E kuptoj. Shiko, ti njërë si parukjeri i VIP-ave, po do ketë kjo saloni, nuk e di nëse ka në brëndësin, do një dhomë speciale për VIP-at, pra, që një VIP i veçantë edhe një rëndësie... Që kur të vjerë Jona, dani nuk... Jo, se unë si jam kështu dhe më thënë, po, ka VIP-a, jo, ka VIP-a që duan një loj për kujdesi, letë themi, më të veçantë dhe nuk duan të përzien me pjesën e tjetër të klientelës. Kjo ka qenë historikish, të na, edhe gjithmonë e kemi pas një pjesë dhomë VIP-i, i themi na. E kemi atë gjë, e kemi bërë 3-4 poltrona, një dhomë veç, dhomë mbyllet, nuk shef njëri tjetër.